Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live. Unë jam Elisa Gjerani, së bashku do të jemi në Vim, ku do të ndalemi pikërisht në këto momente në një deklarat të bashkuetarit për Komisionin e Reformës Zgjedhore Ngeleda Libeaj, lidhur me bllokimin që sot pati ky komision. Mos harroni, kjo është loj vetëm Edi Ramës. Edi Ramës nuk i intereson ndryshimi sistemit. Dhe shumë kollaj i jepet mundësia t'ja serviri si kur këtë po e blokon opozita me qëllim. Proceset demokratike të vendit nuk mund të mbeten peng i disa njerëzve të cilët thjesht vendosin interesat e tyre personale para interesave të shqiptarve. Faleminderit. Përpara se të kalojmë në bisedën në studio me të ftuarin ton, do të doja të bëja një rezume për sa i përket asaj që ndodhi vetëm pak minuta më parë në Komisionin e Reformës Zgjedhore, ku pritej fillimi i tij në orën 11, por sherri brenda Partisë Demokratike ka bllokuar punën për Reformën Zgjedhore. Deputetët e Folklorës përkatësisht nuk lejuan mbledhjen e komisionit bipartizan të kësaj reforme të thirrur pas gati 2 vitesh mungesë. Deputetët e grupit të Bardhit dhe Berishës ulën në vendet e anëtarëve të opozitës në Trues, duke mos juar një zhvillim normal të kësaj mbledhje. Deputetët e grupit të Bashës nuk shkuan në komision, ndërsa bashkëkryetari i komisionit Ngeleda Libeaj më herët prezantoi 4 propozimet e Partisë Demokratike për reformën. Antarët socialistë të komisionit më pas u larguan dhe të bashkëkryetari Damian Gjiknuri i quajti akte vandale dhe u shpre i vendosur se reforma do të vijoj me ose pa opozitën. Zoti Xhemal Qefalia, deputet i Partisë Socialiste, më është bashkuar në studio. Faleminderit që më ne. Faleminderit juve për ftesën. Nga ajo që ndodhi sot, diçka edhe e pritshme për sa i përket rrëmujës, kaosit që Foltorja së bashku me deputetët e Gazmet Bardhit kanë shkaktuar në Komisionin Parlamentar së fundmi në seancat plenare gjithashtu. Ka një skenar Partia Socialiste se si do të vijojë e gjitha kjo nga sot e tutje? Në fakt ndodhi ajo që pritej. Dhe me shpresuam dhe menduam që fillimi i sezonit të ri do sillte një veprim të kryer në bashkëpunim edhe me mazhorancën për mbarvajtjen e të gjitha komisioneve. Nuk ndodhi, vazhduan me avazin e vjetër të kundërshtimeve në parlament dhe të kundërshtimeve në komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore. Doa të saktësoj që në salën e komisionit që u mblodhën sot nuk ishin vetëm përfaqësues të rithemelimit apo të zotit Bardhi që i konsideroni juve, por ishin përfaqësues dhe të subjekteve tjera, të cilët kanë qenë të atashuar në zgjedhjet e 2021-shin. Ishin përfaqësues të Lëvizjes Socialiste për Integrim të asaj kohe, pra të Partisë Lirisë sot, ishin përfaqësues të Partisë zotit Idrizi, të zotit Mediu, pra kishte një shtrirje më të gjerë. Dhe në këtë rast dua të them që nuk është se u penguan vetëm pjesa e mazhorancës, por u penguan dhe ato zotri Absolut. Që me drejt kishin zënë tavolinat e tyre apo vendet e tyre për diskutuar për komisionin. Kështu që një veprim i tillë në fakt stonon, ndërkohë që është vetë opozita e cila duhet kërkoj dhe është shumë më interesuar për të pasur një reformë zgjedhore dhe për të adresuar të gjitha vretet ose be o dirit apo vretet tjera të sjella nga gjukata, vendimit të gjukatës kushtetuese. Dhe pra ishko sa në studio televizive artikulojnë shpesh, le themi faktin që duan të marrin pjesë, 4 propozime, zoti Alibeja një orë para fillimit komisionit, i ri për sërit i sërish, i bëri apel kolegëve të ti, por nga na tjetër Foltorja Zuri ka riket pak më përpara. Duket sikur ka një mungesë vullneti, pra shkosa dhe zoti Çollaku dhe zoti Alibeaj munguan në atë mbledhje që ne pam? Pikërisht, pra ky është problem dhe dram, nëse mund shprehem kështu në thojza të e vetë opozitës. Ajo nuk e ka problemin me mënyrën se si të diskutohet çështja në komisionin e reformës. Ato kanë problemin se cili nga këto të marri leadershipin apo drejtimin e grupit të opozitës. Po këtë nuk e zgjedh mazhoranca. Nëse kanë këtë problem, ato këtë protest ta bëjnë tek partia e ku drejton zoti Basha, aty ku është Alibeja. Të mlidhen gjithë si opozitë, sjellin përfaqësuesit e tyre me qëllim që të ecë reforma zgjedhore. Në këtë aspekt ato po i bën pengesë vetes, sepse nuk mund të edhe zoti Alibej duhet të ishte sot atje për të përballur.
Por ato kanë zgjedhur që të jenë ta shikojnë si spektakël, të jenë në tribunë dhe të thonë të marrin ato që ne jemi, po këto nuk janë. Kjo bëhet fjalë në interes të qytetarëve. Adresimi i problematikës nxjerr nga OSB, Odiri është mirë që të hidhet në komision. Dhe nuk ka rëndësi kush është bashkëkryetari. E rëndësishme është problemi që hidhet në komision për të diskutuar. Dhe kjo bën sens pozitiv dhe të opinioni publik. Aty duket se kush është për reformë dhe kush nuk është. Nëse do jetë prezenca atyre, po vajtja atyre, bllokimi i foltorës në kuvend, bllokimi i karrikeve në komisione, shkon në regres të mbarvajtjes së punës, ndërkohë që ne po i afrohemi sa më shumë datës së zgjedhjeve. Dhe datat e zgjedhjes nuk e ka më në dorë opozita për të futur në zgjedhje apo jo, sepse e provoi ka një histori tashmë që në momentin që i ka refuzuar, rotacioni do ndodhi. Do më thënë, nga nata do kthehet në ditë, do ndodhi se zbas, kush nuk ka drejt ta pengoj datën e zgjedhjeve dhe ripërtritjen e qeverisë. Kështu që në këtë kontekst, i gjitha kjo shkon në dëm të këtyre përfaqësuesve, nuk them në tërësi të gjithë opozitës. E kuptoj. Nëse ndalemi pak të ndërkombëtarët, thirret shumë ta ka pasur gjatë 3 ditëve të fundit me lançimin e datës kur do të mbahet ky komision. U injoruan sot thirret e ndërkombëtarëve nga kjo palë? Konstatimi juaj është shumë i saktë, bile ishte për të ardhur turp në pikpamje të mënyrës si përfaqësuesit ose be Odirit edhe pse një ditë më parë i kishin bërë apel të gjithë antarëve të komisionit që të venë edhe të diskutohet. Sot ato zunë vendet u futun në salë dhe si rezultat ikën pa parë mënyra se si të zhvilloi komisioni. Dhe kjo është një gjë e cila nuk është se jep shihet mirë dhe tek ndërkombëtarët. Besoj që ato janë pjesë edhe ftesa që është bërë nga dy bashkëkryetarët për të patur një asistencë teknike përfaqësues nga OSB Odiri. Kjo është një gjë që do të shkojë në interes mbarvajtjes punës dhe nuk mundet që të vinë të fusin në agendat e tyre për të marrë pjesë në komision dhe të largohen pasi një pjesë e opozitës, e theksoj edhe njëherë, një pjesë e opozitës nuk është dakord që bashkëkryetari të jetë zoti Ali Beja apo dikush tjetër. Këtu nuk duhet të folur me emra nominal, këtu duhet të folur me problematika dhe me mënyrën për të ashtyrë më tej procesin e vretjeve që janë bërë nga OSB-ja apo për të konkretizuar vendimet e gjykatës kushtetuese që të cilët të gjejnë reflektim në kodin zgjedhor. Ndërkohë që ka nisur numërimi mbrapsht deri në fund të marsit është edhe afati i të zgjatur i miratuar në shtator nga parlamentin, ndërkohë edhe ato fjalit e kryeministrit Rama nga Shëngjini kanë qenë që do të shikojmë një mënyrë tjetër pas marsit, nëse nuk prodhon ky komision bipartizan një draft të përpiluar. Pas reforma zgjedhore duhet kalojë, spaku për edhe vendimin e ndryshimeve të gjykatës. Apeli që ka bërë kryeministri nga Lesha është një apel i cili i ka lënë të kuptojë opozitës se cila duhet i thrasë mendjes të ulet të marrë pjesë në komision për të gjykuar. Por në të gjitha rastet, vërejtjet e OSB Odirit që janë konstatuar nga zgjedhjet e kaluara, pa tjetër që do kalojnë në vëmendje të këtij komisioni, pavarësisht prezencës apo mos prezencës të kësaj pjese. Si do të kalojnë? Dalimi pak, është menduar një plan, do të zhvillohen vetë të ndarë? Nuk është menduar asnjë plan, është menduar që opozita, pjesa e grupit rithemelimit, apo pjesa e drejtuar nga drejtuesi i grupit zotit Bardhi, duhet t'i thrasim mendjes dhe të vazhdoj punën për t'i parë të gjitha këto probleme. Nëse nuk vjen, komisioni do funksionoj. Pasi vrejtet e OSB Odirit dhe vendimi i gjykatës kushtetuese do pasqyrohen pa tjetër në kokë. Okay. Dhe në fund fare në finale, do vendoset natyrisht që do hynë në punë numrat. Por nuk mundet që zoti Ali Bej të bëj që unë kam këto kërkesa nga selia e ti, dhe të mos marri pjesë. Pikërisht tu doja të ndalja, zoti Qefalia, nëse më lejoni. Po patjetër. Kur themi do të funksionoj, me ose pa grupimin e foltorës, të gazmend Bardhit e të tjerë, pra mund krijohet një plan B për mbledhje adekuate dhe fluide. Por nga ana tjetër, nëse zoti Ali Bejaj nuk vjen në këto mbledhje, çfarë ndodh? Kërkesat i bën thjesht nga selia me qira. Unë jam bindur që jo vetëm zoti Ali Bej, por edhe përfaqësues tjerë, zoti Bylyk Bashi, të cilët janë deputet me përvojë, zoti Dash Sula, zoti Ervin Saljani janë deputet të cilët kanë në backgroundin e tyre një përvojë goxhatë gjatë.
pa tjetër nuk do ta lejnë këtë mundësi për të bërë këto ndërhyrje që i përmenda disa herë. Kështu që unë jam i bindur që ato do ta gjejnë mundësinë, se pasi janë edhe të interesuar për t'i bërë. Por kjo gjë kërkohet dhe me prezencën e atyre. Nuk është se po kalojmë në veprimet online, që për mendimin tim unë jam kundra, nuk ka arsye. Ju shpresoni akoma që opozita do t'i thrasë arsyes, pavarësisht se kanë kaluar 4 muaj. Kam duke bërë veprimet parësueshme? Kam bindje absolute që opozita duhet i thrasë vëmendjes dhe jam i bindur që do ketë një reagim pozitiv, pasi koha po shkon në limit. Vërtet ka disa gjëra të cilët pengojnë votimin e diasporës deri në fund të shkurtit, por ka gjëra të tjera të cilët adresohen 6 muaj përpara zgjedhjeve, kështu që ka ende kohë dhe ende vazhdoj të jemi habitur që kjo opozit në vend që ta kërkoj brënda lojt, e kërkon konfliktin që ne si majorans të javin drejtën, po ju jeni juve drejtusit e Partisë Demokratike. Këte protest pëse se bënd të Ali Bej, të diskutojnë me njëri tjetrin, të dalin në një platform dhe të vendosin. Sot Ali Bej ka dal me 4 pika, të ketë një zonë zjedhore, të votoj diaspora, të ketë gjërat të cilët... Listat hapura, ato listat hapura, po këto gjërat duhet diskutuar në komision, absolutisht që ne jemi, tani flitet për një zonë zjedhore, nëse do marim një shembull. Aty do diskutohet cilët janë anët pozitive dhe anët negative. Mund shpejt e shpejt tashi me vete në vëmëndje që kalimi në një zonë zjedhore ka avantajet pozitive pas e i fut në garë shumë subjekte tjera, por ka dhe anë negative. Sepse qytetet të mëdha të cilët janë urbane, të cilët ka një numër të konsiderushum popullësie, këto prodhojnë deputet. Ama do kemi zonat të tjera të cilët nuk arrin dot në numërin e përgjithshëm, Kuksi apo vendet të tjera të cilët kanë një popullsi dhe do ketë përfaqësues vetëm në Durrës, në Tiranë, në Vlorë, në Fier, Korçë. Nësa përfaqësues të tjerë zor që do i marrin aq numër vota se sa merret. Pra, këto gjëra do hidhen dhe do diskutohen në komision, cilët janë pozitive, cilët janë negative. Dhe të ketë një vendimarrje të përbashkët me qëllim që rregullat e lojës të jenë përcaktuara dhe mos ndodhi që të themi ne i humbëm zgjedhjet sepse u cënua reforma zgjedhore. Në fakt, të lloj diskutimi duhet të kryenim sot pas mbledhjes së parë, nëse ajo do të realizohet, dhe jo të flisim sërish për ngërçin që krijon përçarja opozitës brenda edhe këtij komisioni. Pyetja që lidh natyrshëm nëse ky komision do të vijojë punën normalisht, nuk e dim sa e mundur është kjo, do të ishte a do të shkojmë palët, pra Partia Socialiste dhe Partia Demokratike në një konsensus në përpilimin e draftit që më pas të mund të kalojë edhe në parlament, por a pritej kjo të ndodhë brenda marsit, me çfarë ju po shihni, si duket viza? Unë ende personalisht ende besoj që opozita do i thrasë mendjes, do të heqë dorë nga këto marrjen e karrikeve me dhunë apo caktimin e emrave. Këtu nuk bëhet fjalë për çështje emrash, këtu bëhet fjalë për qasje problemesh të cilët reflektojnë vërtetet e kryera nga OSB e Odiri. Kështu që besoj që ka ende kohë për të diskutuar. Mirë do ishte që të vazhdonte që sot, të ushtonte platforma dhe të filloheshe pasaj të mereshe një nga një të gjitha gjërat. Por, ndoshta dikush i pengon, ndoshta ende gjithë problemin mundohen që ta kenë tek roli bashkëkryetarit, madje dëgjoj edhe një përfaqësues tjetër të grupit të ri themelimit që thuhet kjo është një eksperiencë që ne e kemi pasur që në vitin 2001 e kemi ndritur në nga 2001-shi në 2021-shin kemi thënë po jemi dakord dhe i kemi pranuar zgjedhjet. Në gjitha rastet mentaliteti shqiptar është që ti kontestime. Ne jemi dakord personalisht, domethënë si antarë dhe i komisionit, jemi dakord që të avancohet, të ecet, të depolitizohen antarët e qendrave të votimit. Jemi dakord që aty u ka mundësi të futet votimi elektronik. Po të bim në një dakordësi që të çlirojmë edhe njerëzit nga këto ankthet, nga këto mënyrat që zgjasin pafund nga daljes së rezultatit. Po këto bën, hajde të ulim që të zgjidhim bashkërisht. Jemi plotësisht dakord që të shikohet mundësia që të votojnë diaspora, njerëzit tanë të cilët janë jashtë, pavarësisht ato janë qytetarë shqiptarë, pavarësisht vendbanimit për koshën që kanë. Që në këtë kontekst mendoj që ato do kenë sërish kohë për ta diskutuar që asgjë nuk zgjidhet me forcë, nuk zgjidhet me presion, nuk zgjidhet me blokim foltorje, nuk zgjidhet me marrje karrikesh apo marrje vendesh. Kështu që
Unë ende shpresoj, kam besim, nuk e di pse, po jam i bindur që ato janë edhe në interesin e tyre, në të do gjykohet në aspektin e ngusht, kanë edhe në interesin e tyre elektoral për të marrë pjesë në këto komisione. Sot do të miratoj kalendari i punimeve, ku unë e kam në dorë, thuhet ndër të tjera që seanca dëgjimore me parti, me OJF, pra me një konglomerat aktorësh dhe faktorësh për të kuptuar më shumë se si do të shkonte nga data 20 janar deri në 31 janar, pra nga dita e nesërme, le ta quajmë, deri në 31 janar do të zhvilloheshin këto seanca dhe më pas do të vijojmë me të tjera zhvillime. Si është menduar, a ka një feedback nga pala juaj se si do të shkojë e gjitha kjo nga nesër e tutje, pra aq kohë sa nëse kjo do ndodhte sot, kjo kalendar do duhet të zbatohej. Pikërisht pra. Ju shumë mirë bët që e cituat, sepse ato u thash edhe unë që ne kishim sot që të shpalosim kalendarin dhe në intensitet të ngarkuar, të fillonim të thristim aktor, faktor, të cilët të jepnin mendimin e tyre, patjetër edhe në konsulencën e dy profesorëve që u bë kërkesë nga dy bashkëkryetarët. Kështu që kjo gjë nuk ndodhi, por ndërkohë ne do tentojmë sërisht për ta bërë, nuk është e udhë sepse mund ta vendosim dy bashkëkryetarëve për të pasur le të themi një moment. Absolutisht do shprehen, domethënë një ndërzgjidhje do ishte që të dy bashkëkryetarët të dilnin diku dhe të vazhdonin mbledhjen pse jo dhe online, por nuk është kjo, të drejtë deputetët kanë të drejtë, të gjithë deputetët dhe ato që nuk janë anëtar komisioni, kanë të gjithë të drejtë të marrin pjesë në këto komisione, pavarësisht se nuk votojnë. Janë apo nuk janë anëtar. Kështu që në këtë do mendohet, do diskutohet, do bëhet apel sërish, do mlidhemi sërish, do bëjmë kërkesë për të qenë sërish, ndoshta ato reflektojnë në ditët në vijim. Edhe diçka të fundit, do të ketë masë ndryshkimore sipas rregullores së re për këta deputet që penguan sot Komisionin e Reformës Zgjedhore aq shumë të shumë pritur pas instalacionit, më shumë se ti. Kjo mbetet për të parë, në fakt, për personalisht nuk jam shumë dakord për të radikalizuar masa disiplinore, okay. Por në të tilla kushte kur nuk ke se si të veprosh, patjetër duhet gjetur dhe një zgjidhje. Dhe nëse deputetët e opozitës kanë ndonjë zgjidhje që e kanë në jasht në mend, na e thonë si veprohet, që të çlirohet komisioni dhe të kurit detyrën. Ju falenderoj shumë. Faleminderit juve. Shkëmb në një shkëputje të shkurtër, rikthehemi vetëm pas pak në Tirana Live. Qëndroni me ne. Do të jemi me të tjera zhvillime. SPAK ka rrëzuar kërkesat e Sali Berishës për të marrë pjesë në seancën plenare të kuvendit. I shkryeministri kërkon të mos djeg mandatin e deputetit për shkak të masës së sigurisë arrest në shtëpi. Në vendimin katër faqësh të arsyetuar të prokurisë së posaçme, firmosur nga Kreu, Altin Dumani dhe dy prokurorë të dosjes Arben Kraja dhe Enkeleda Milonaj, drejtuar Sali Berishës, shkruhet se për kozjatjen e arrestit në shtëpi vlen rregullat e caktuara për paraburgimin dhe referuar ashpërsisë që mbart kjo masa jo gjen përputhje në disa element me masën më ekstreme që është arresti në burg. Tër të tjera SPAK kujton se nëse Berisha do të ishte në masën detyrime paraqitje, siç ishte para 30 dhjetorit për të cilën e refuzoi ta zbatonte atëherë, do të mund të ishte në kuvend. Një 30 vjeçar nga Shijaku u arrestua nga forcat RNEA pasi dhunoi babain e tij dhe kërcënoi se do ta vriste me thik gjatë ndërhyrjes për neutralizim. Iriu ka kundërshtuar me dhunë shërbimet e policisë lokale dhe është të mbyllur në banesë. Babai tha se i biri kishte shfaqur kohët e fundit probleme psikologjike. Me këtë mjet prerës që mbante në duar, një 35 vjeçar nga Shijaku kërcënoi se do të vriste të atin, të cilin më parë kishte dhunuar. I ndodhur në rrezik për jetën, Bajram Hoxha njoftoi forcat e policisë, por Iriu kundërshtoi me dhunë efektivët duke u mbyllur në banesë. Në ndihmë të forcave të komisariatit të policisë, shkuan efektivët e RNEA-s, të cilët hynë me forcë në shtëpi dhe bënë të mundur neutralizimin e 35 vjeçarit. Pas arrestimit të birit, Bajram Hoxha tha se djali kohët e fundit kishte shfaqur probleme psikologjike. Dhe ti ishe mbyllur të lëma gjumit, apo? Po, ishe në gjumit, ishe në gjumit. Hapderën, se hapa, në i dha dherë të shqinë. Pas ta i lamurat policinë, apo? Po, lëmërë policinë, më thaj. Më thaj, po agresu më shumë, se
Tha, pse lemra policin? Unë policin e lemra me qëllim që këtë të morë një farë mjekimi një gjokë shkëshënë. Si pas ti, kjo është hera e parë që 35-vjeçari Eduard Hoxha ka ushtruar dhunë e ka kërcënuar me vrasje familjarët. Unë kërkoj që ai të morë mjekim, jo të vuajë dënimin. Jo të vuajë dënim. E the me gjithë shpirt, me gjithë. Je penduar që lajmërove policinë apo? Një penduar shumë. Shumë. Eduard Hoxha jetonte prej 6 vitesh në Itali, në fshatin Rubiek ku ndodhi familja e tij. Ai ishte kthyer në fund të vitit të shkuar. Jeser Shabaj, 20 vjeç banues të Tiranë, por edhe në Shkodër, është arrestuar nga plot e kryeqytetit pasi në bashkëpunim me vllain e tij, Jeser Shabaj, 23 vjeç, i cili është shpallur në kërkim, kishte planifikuar që të kryenin atentate me eksploziv. Policia thotë se në kuadër të operacionit Brothers ka sekuestruar 2 mina me telekomand me lëndë eksplozive C4, pesha 300 gram të programuara për shpërthim në distancë, të pajisura me aparat celular dhe me kapsola detonatore, të cilat të dyshohet se do të përdoreshin për kryerjen e ngjarjeve të rënda kriminale. Gjithashtu janë sekuestruar aparatet celular e 20 vjeçar të ndaluar, si dhe një përforcues grushti dores metalike. Minat përgatiteshin në mënyrë artizanale për të përdorur më vonë për atentate. Dyshohet se lënda shpërthyese ishte përgatitur për larje hesapesh mes bandash ose porositur nga persona të tjerë për ndonjë atentat të mundshëm. Reshjet intensive të shiut të shoqëruara dhe me shtrëngata shkaktuan probleme në veri të vendit, në Tropoj si pasojë daljes nga shtrati të lumenjve u përmbytën objekte toka bujqësore. Rënje inerte shpati në disa akse rrugore në Kukës, Dibër dhe Librasht. Reshjet intensive të shiut që përfshin vendin për gjatë natës shkaktuan probleme në disa zona. Në veri, reshjet u shoqëruan me shtrëngat dhe erë të fort, duke sjellë rëshqitje inertesh në akset rrugore. Më shqetësuese situata ishte në Tropoj. Si pasojë prurjeve të shumta, lumenjt dolën nga shtrati dhe vërshuan në rrugë objekte dhe toka bujqësore. Probleme janë konstatuar tek rezervuari në fshatin Zherk dhe njësit Lugaj dhe Bytyq. Nga strukturat e emergjencave civile të bashkisë Tropoj, po punohet në teren për evidentimin e dëmeve. Si pasojë defekteve në rjetin e shpërndarjes, disa fshatra kanë probleme me energjinë elektrike. Në Kukës, inert e pati në akset Kukës, Shishtavec, Bajramcuri, Valbon, Dushaj, Leg, Bibaj dhe Sopot, Kam. Inertet e balta vështirësuan qarkullimin edhe në rrugën e Arbrit. Reshjet e shiut sollën probleme edhe në aksin Elbasan-Librazhd. Autoriteti rrugor shqiptar njoftoi se qarkullimi vjon pa probleme në të gjitha akset nacionale, ndërsa grupet e punës janë në gatishmëri për të shmangur vështirësitë në lëvizjet e automjeteve. Ndalemi në një informacion të minutave të fundit, ku kam përfunduar media e etikës, përsa i përket pikërisht të rastit të flutura Açkës, ku është të sulmuar verbalisht dhe fizikisht nga Noka dhe Bardhi, është kërkuar pra dhe është të miratuar pikërisht 10 ditë përjashtim për Bardhin dhe Nokën, 5 ditë përjashtim për Nalbatin dhe Dogjanin. Përsa i përket të rastit të flutura Açkës, bëhet me dije pikërisht kjo gjë. Duket se nuk është funksionale rregulloria e re e parlamentit për 60 deri në 60 ditë përjashtim për Nokën dhe Bardhin. Megjithatë do të kemi edhe kolegët tanë gjatë edicioneve të tjera për të na informuar më konkretisht. Ndalemi në të tjera zhvillime, turizmi shqiptar vijon të bëjë hon në media të huaja. Këtë herë ka qenë Corriere della Sera, e vendit fshinj italianë, e cila i ka kushtuar një artikull të gjatë bukurive natyrore në vendin tonë. Tasta. Edhe pse jemi ende larg nisjes së sezonit turistik për këtë vit, mediat e huaja vijojnë që t'i kushtojnë vëmendje natyrës shqiptare. Shqipëria një vend plot thesare për t'u eksploruar. Kështu e ka cilësuar prestigjozia italiane Corriere della Sera natyrën shqiptare, me anë të një artikulli të gjatë përshkruan destinacionet më interesante për t'u vizituar.
Shqipëria është një nga destinacionet më të njohura të udhëtimit në vitet e fundit. Është afër, por ende jashtë radarit, plot thesare për të zbuluar, me disa nga plazhet më të bukura në Mesdhe dhe shumë vende për të vizituar. Nga qytetet e UNESCO-s në vendet arkeologjike, Shqipëria mbetet një surprizë vazhdueshme. Jugu cilësohet një perl me plazhe fantastike që mund të shijojnë ata qytetarë që adhurojnë detin. Jugu me plazhet, qytetet e Vlorës dhe Sarandës, parqet arkeologjike dhe qytetet historike është ideal për ata që duan detin dhe nuk duan të heqin dorë nga kultura. Dhërmi, Gjipe, Jal, Himar, Qeparo, Borsh, Lukov dhe Pulbard janë vetëm disa nga plazhet e mrekullueshme nga Vlora në Ksamil. Jehoni bëhet edhe Tiranës, një qytet me muze, bare dhe restorante që shërbejnë kuzhinë vendase dhe ndërkombëtare. Në shkrimin e Corriere della Sera nuk lihet pa përmendur edhe veriu i vendit. Në veri, malet janë një parajs për entuziastët e ecjes dhe vendet të pandotura. Nga Shkodra, me liqenin me të njëjtën emër, më i madhe në gadishullin balkanik, duke kaluar përmes Komani deri në Thedhë dhe Valbon, nuk mungojnë mundësit për të ecur dhe për të eksploruar natyren më të egër. Në vitin 2023, turistët italianë shënuan rekord duke prekur shifrën e 950.000 vizitorve në vendin tonë. Në Shkodër ka përfunduar censusi ndërkombëtar i shpendëve ujore, nga të dhënat e para rezulton se për këtë vit ka më pak shpend, shkak janë ndryshimet klimaterike. Censusi ndërkombëtar i shpendëve ujore ka përfunduar pak ditë më parë në Shkodër. Punonjësit e administratës së zonave të mbrojtura si dhe pjesëmarrës të organizatave mjedisore për 3 ditë me radhë kanë kryer numërimin dhe regjistrimin e shpendëve në Ligatina. Tonin Macaj përgjegjës i sektorit të menaxhimit në administratën e zonave të mbrojtura Shkodër thekson se këtë vit janë vërejtur më pak shpend ujor shtegëtar, kjo për shkak të ndryshimit të kushteve klimatike. Ndryshimi i kushteve klimatike, çka ka bënë që? Në mos këtë vit, me temperaturat e larta që kanë qenë, shtegimi i këtyre shpendëve nuk ka qenë normal, për arsye se nuk kanë lëvizur rrac, duke ka qenë se temperaturat kanë qenë shumë të përshtatshme për të qëndruar në pjesën e Danubit apo në pjesën e Veriut të Evropës. Dhe nga një vlerësim paraprak, mund të themi që ka një numër më të kufizuar se sa vitet e tjera. Macaj thot se impakt pozitiv për rikthimin e shpendëve në habitatin e tyre ka edhe ndërgjegjësimi komunitetit përreth zonave të mbrojtura për të mos i gjuajtur këto shpendë. Vendi jonë është një vend trampolin i shpendëve që vijnë nga veri i Evropës drejt Afrikës, por realisht një pjesë e këtyre shpendëve që shtektohen drejt zonave të ngrohta ndimrojnë në zonat ligatinore të Shqipërisë, konkretisht në zonën e Shkodrës kemi tre zona ku kanë qenë në proces numërimi, e ka qenë Liceani i Shkodrës, Lumi Buna Velipoj dhe Liceani i Vavë Deshit. Regjistrimin ndërkombëtar i shpendëve të ujit përfshin të gjitha llojet e ligatinave natyrore dhe ato të krijuara nga njeriu, si dhe të gjithë llojet e shpendëve që hasen në këto habitate. Shqipëria i është bashkuar këtij censi në vitin 1993. Dhe ishte gjithçka për Tirana Live, qëndrojnë në ABC News, klikoni gjithashtu në abcnews.al për të informuar në kohë reale lidhur me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në Radio 105.5. Pastaj këtu.